Përshëndetje, ditë e diel sot edhe në fund të muajit shtator për anima dhe nga muaj tetor. E kemi parashikimin gjithmonë për shenjën e dashit, jeni shenja e parë. Çfarë të themi tani? Për ju të ditë që të parë ende do e ndjeni trysnin në të paktën javën e parë të tetorit, sepse ende jeni në ndikimin e çfarëdo gjëje rrodhi përsa i përket eklipseve të shtatorit. Kështu që jemi akoma në një situatë të çuditshme që ndjeni pak të koklavitur, disa prej jush ndoshta nuk keni ndjerë dhe mirë fizikisht që atyre kohëve, bëni kujdes me shëndetin tuaj sido që të jetë, por jeni më tepër në atë fazën e pyetjeve të mëdha ekzistenciale, ku jam, ç'a dua të arri, ç'a kam arritur, pse jam këtu, si mund të ndryshoj, e me radhë, po që me qetësi. Ajo java e parë, pastaj gjërat do marrin do shtrohen avash, për të pjesës tjetër pastaj avash do zhvillohen ngjarje, do flasim në parashikimet e muajit, sido që të jetë jemi këtu për parashikimet e javës. Dhe t'ju uroj një javë të mbar dhe dini shumë mirë që për të rezervuar takimin tuaj në privat tashmë, më kontaktoni në numrin WhatsApp 069 640 2290. Dhe përsa i përket ditës nesërme, ditën e nesërme pjesa më e madhe prej jush as nuk duan, imagjino fillon java me ditën e parë që është punë. Dhe gjeni se çfarë juve as pak nuk e keni qejf nesër të shkoni në punë, as pak fare ama. Shumë prej jush mund të zgjidhni ta bëni pushim nga puna nesër, thjesht të kaloni pak kohë me veten, ta merrni sa thua lehtë situatën dhe po, shumë përsëri prej jush dita e nesërme i gjen të angazhuar me çështje fëmijësh, prindërimi, por që zgjidhen shumë mirë dhe shumë bukur. Plus, përveç kësaj, le të themi për të gjithë juve që nuk është e thënë me sa s'bën të mos shkoni nesër në punë ta merrni pushim, por që thjesht ta merrni ditën lehtë, atë le të themi ju presin dhe surpriza të bukura që nuk i keni në dorën tuaj, madje mos të them që ju do jeni tralala e trilili, por në këtë tralala trilili tuaj duket se vjen diçka e bukur, ditën e hënë. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është ajo ditë që ktheni dhe njërë pas vëmendjen tek objektivat tuaja të verës. Dhe shumë prej jush tani shikoni sa u arritën dhe sa nuk u arritën dhe pse. Dhe për të gjithë juve që nuk arritët dot të i përmbushni këto objektiva, atëherë po i shtyni për pak më vonë, që do të jetë aty diku nga dhjetori, por sido që të jetë arrini të kuptoni se ku çaloi puna, pse nuk shkoj ashtu siç duhet, ku bët gabim dhe çfarë mund të ndreqet. Këtë gjë mund ta vini re në një çështje familjare, çështje pune nëse punon në kolektiv ose për çfarëdo lloj objektivi që kishit vënë vetes dhe që e kam për ju që nuk u arrit akoma. Nuk u arrit gjatë verës, por që do arrihet, uroj të arrihet aty nga dhjetori i këtij viti. Por çdo që me këtë do të merreni gjatë ditës së martë. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë ju gjen në një fazë që akoma ende të paktën nuk e ndjeni veten gati për të marrë vendime të rëndësishme apo për të marrë iniciativa, të çfarë do lloji qofshin këto iniciativa. Por më tepër keni nevojë për pushim, keni nevojë për reflektim, përpara se të ndani gjërat dhe me veten tuaj, po dhe me të tjerët pastaj, tua komunikoni dhe të tjerëve. Vendimet që po merrni, por që sido që jetësh një moment që edhe unë do ju këshilloja ta merrni kështu kollaj, edhe unë do ju këshilloja të mos e trysnonit shumë momentin, sido që të ishte, sado që të mundojeni ta trysnoni, nuk do dalë diçka në dritë. Kështu që le të themi kthjelloni një herë, merreni pauzë këtë ditë për të kthjelluar, për të qartësuar një me veten tuaj dhe më pasi të keni gjëra të qarta se çfarë doni të bëni dhe çfarë doni të realizoni, them se atëherë fillon dhe çelet dhe drita jeshile për arritjen e objektivave tuaja. Cila do qofshin këto objektiva, për shembull që se do të thonë që po ju flas shumë në përgjithësi. Ta zëm se ditën e mërkurë ndjeni trysnin për të marrë një vendim në lidhje me një marrëdhënie që keni, me një bashkëpunim, me një pozicion pune, me çfarëdo gjë që ose thjesht duhet të zgjidhni çështje të caktuara që kanë lidhje me punën tuaj, çështje përditshmërie, pagesa, gjëra çfarë janë, të flas me këtë për të organizuar atë, për të zgjidhur këtë. Nuk do ju ecte, domethënë do ngecnit në këto përpjekjet tuaja. Ndaj dhe po ju them, me avash, masa ndoshta do ta rishikoni dhe një herë, ta rishutoni dhe një herë përpara se të idheni në sulm me ka fjalën. Kjo ishte dita e mërkurë, për sa i përket tani ditës së enjte,
Okej, dita ejte ju thot bëni kujdes me shëndetin pikë së pari dhe unë ishte gjë e parë që u thash sa po e nisëm të parashikimin e javës. Nuk jeni vetëm ju, jemi të gjithë në përgjithësi, por ju të 10 ditë që të parë jeni edhe pak më të prirur ndaj kësaj gjëje, plus juve të 10 ditë që të fundit fare që Saturni shtyhet në peshk dhe sigurisht që ju thot bëni kujdes. Afër dita nga Vigjëresha ju thot duheni pak më tepër veten dhe kujdesuni për veten tuaj, kështu që të gjithë pak a shumë jeni në këtë lloj linje ju të dashit. Kështu që me kujdes to çështjet shëndetësore, nuk po themi që do bet nami, por sido që të jetë të gjithë po i vuajmë dhe kjo është fakt. Kështu që juve kjo gjë ju vjen si mesazh për ditën e ejte. Bëni kujdes me shëndetin ose në qoftë se keni pas probleme këto kohët e fundit, atëherë mundoni të kuptoni që duhet të bëni më shumë kujdes me veten tuaj. Përsa i përket tani ditës së premte, dita e premte është dita e ngjarjeve të papritura. Diçka ju vjen në mënyrë të papritur, të papandehur, ju nxjerr nga rehatja juaj, ju përball me një realitet për të cilin nuk ishit të përgatitur. Domethënë, këtu çfarë do gjëje mund të ndodhi? Një krisje në një marrëdhënie, një krisje në një marrëdhënie pune, nuk e di, një lajm që merrni papritur por nuk ju pëlqen, është çfarëdo gjë që ju ama e keni sjell vetvete, si ta kuptoni këtë gjë dhe do përballen me pasojat. Nuk e kam fjalën për ata që e kanë jetën e tyre të qetë, edhe pse kjo është diçka e cila i përket fatit si mesazh dhe nuk mund të përjashtohet askush, por që sido që të jetë le të themi vjen diçka e papritur, mund të duket në fillim si katastrofë e madhe, por nuk është e tillë, është thjesht një shkundje e mirë për të reflektuar mbi një situatë ndaj së cilës nuk doni të reflektoni ose ndaj një realiteti që nuk doni ta shihni ashtu siç është. Tani për të gjithë juve të shenjës që jetoni rrezikshëm, e provokoni fatin tuaj. Okej, vjen shpërblimi dhe është i tillë, çfarë ju them. E keni kërkuar vetëm. Atëherë kjo është e premtja, përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë për të gjithë juve që jeni vetëm dhe po kërkoni një person të ri të vinë në jetën tuaj, atëherë jeni të hapur ndaj çdo lloji mundësie, sepse çdo gjë është e mundur pra ditën e shtunë. Dhe si vjen kjo? Normalisht ditën e shtunë mund të dilni të jeni diku jashtë, bëjeni të qartë që jeni vetëm, çfarë po prisni, kë kërkoni, jeni të hapur dhe me veten tuaj që okej, hajde ta provojmë edhe një herë, nuk i diet kurse çfarë mund të vi. Dhe përsa i përket ditës së diel, ajo çka kuptoni ditën e diel është se jeni një pjesë e mirë e juaja duke plotësuar, duke mbyllur një cikël shumë të rëndësishëm ngjarjesh që rodhën të paktën këto vitet e fundit në jetën tuaj, disa nuk e mbyllur një cikël 10 vjeçar, sidomos vetë 10 ditë të fundit, juve të 10 ditë të parë diku aty 3 vjeçar e gjysmë me 4 vjeçar, ju të 10 ditë të dytë jeni me më pak se kaq. Akoma jeni në procese sipër, sepse mos harrojmë që noduset e hënës kanë ndikuar dhe mbi ju, por këtu më tepër bëhet fjalë për juve të 10 ditë të parë dhe të 10 ditë të fundit, që do kuptoni shumë qartë që diçka i ka ardhur fundi dhe nuk mund të kemi më kthim pas, dhe se çdo gjë fundja është proces natyror i zhvillimit edhe i transformimit që normalisht ja ku e keni. Pas ti momenti asnjë gjë nuk mbetet më e njëjtë në jetën tuaj. Dhe e di që këtë momenti prap nuk e kam fjalën do vdisni mos o zot, apo do ikni, nuk e di si mund ta konceptoni ju. Po ju them që situata siç ishte nuk mund të jetë. Për shembull, do jeni më në të njëjtin ambient pune, nuk do shoqëroheni më nga të njëjtët persona, nuk do jeni më çift me personin që ishit çift, nuk do jetoni më ndoshta ditën banes ku jetoni, të shtet që jetoni, nuk do jeni më pjesë e problemeve që ishit. Për këtë e kam fjalën. Dhe kështu mbyllet java edhe për ju. Përshëndetje një demit përsëri ditë e diel këtu në Zodiac Oracle. Jemi gati për të analizuar javën për shenjën tuaj. Një javë e cila në të cilën më saktë mirë presni muajin e ritetor, i cili për ju nuk mund të them që është keq, por që prap në pjesën e parë të tij për të gjithë do kujdes, kështu që edhe për ju do them të njëjtën gjë. Sidomos juve të 10 ditë të parë më bëni kujdes, ende jeni në ndikimin e atij aspektit që u krijua midis Marsit dhe Plutonit. Do flasim edhe më gjerësisht në parashikimet e muajit, por sido që të jetë akoma dhe pa kujdes nuk ju bën dëm. Dhe kujdes me shëndetin gjithashtu, por edhe me pak me xhepin tuaj dhe me financat, tani nga fillimi i muajit tetor. Mos idhni hapa të nxituar dhe mundoni mos t'ju marrë euforia me këmbë në tokë. Atëherë, për parashikime personale dini shumë mirë tani më shkruani në numrin WhatsApp 069 640 2290.
Dhe e nisim direkt me ditën e hënë, që për ditën e hënë, këtu po flasim dhe kjo është letra juaj, në fakt, është e afër ditës, afër dita ju kryeson, sido që të jetë shumë prej jush nesër me një lajme shumë të bukura në lidhje me financat ose me jetën tuaj personale, çfarë do gjë qoftë kjo jeta juaj personale. Shumë prej jush që jeni meshkuj dhe jeni vetëm, duket se njihni femrën e jetës tuaj, pak më kështu i bie, që të keni kaq shumë faca që të njeni me personin që mund ta mendonit personin e jetës tuaj në të ardhmen që vjen. Shumë të tjerë bëhen prindër, qofshin femra apo meshkuj, dhe po kjo është një letër e cila favorizon shumë emrin e mirë, domethënë duket se po krijoni emër në ambientin që ju rrethon, pra po shtohet fama juaj dhe për mirë, po ju shtohet emri i mirë domethënë. Favorizojnë financat sepse këtu arrihet ose një bashkëpunim shumë i rëndësishëm të ecë mirë, ose një investim që keni bërë në një kohë të shkuar të japi ato rezultatet e mira që po prisnit, ose një marrëveshje me natyrë ekonomiko-financiare duket se ju stabilizon shumë bukur. Kështu që për ekonomi, financa, biznes, investime që keni bërë, po flas tani, duket se këtu lajmet që merrni ditën e hënë janë në favorin tuaj. Tani përsa i përket ditës së martë, dita e martë përsëri jemi në momente të bukura lajmesh që këtu çfarëdo gjë mund të jetë e mundur, çfarëdo gjë mund të përfshihet, çfarëdo gjë ka të bëjë me një çështje ligjore, gjyqësore, çfarëdo gjë ka të bëjë me nëse jeni në pritje të lajmëroheni për një vend pune që keni aplikuar, duket se ju vjen. Çfarëdo gjë që është praktikisht në pritje vjen, do thënë, ky lajm bart atë finalen, atë okejn, atë çfarë kërkoni ju të arrini me pak fjalë, edhe shumë bukur edhe dita e martë. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë tregon se hekuriria sa është ende ngrohtë, keni dëgjuar shprehjen besoj, kështu që dhe ju do të kuptoni që deri më tani i keni marrë gjërat me shumë shtysa, shty, edhe do ta bëj, po kur do ta bëj, dhe keni zakon të gjë, vononi shumë të merrni vendime juve të shenjës së demit. Këtu ama nuk kam një moment për të pritur, domethënë këtu është vërtet ajo shprehje që po them, rihet hekurisa është i ngrohtë, boll mundësi keni humbur. Nuk keni pse u mbisni dhe këtë mundësi, nuk do keni më mundësi të tjera pastaj, do vonoj shumë derisa të vi momenti përsëri dhe t'ju trokasi në derë, kështu që po ju them, përsa i përket ditës së mërkurë, çfarëdo gjëje duhet ta shfrytëzoni për të arritur një objektiv të caktuar, merrni dhe bëjeni. Mos e shtyni sepse do mbisni një mundësi që do kohë që të rivi përsëri në jetën tuaj. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita që bien maskat, shumë të drejtë për drejtë do të jeni me të tjerët, po pikë së pari të drejtë për drejtë me veten tuaj, duke pranuar atë çka jeni apo nuk doni të jeni më prej këtej e në vazhdim. Ajo çka duhet të thonë përsa i përket ditës së enjte është që përballeni me persona narcist, me persona të cilët ju pëlqejnë të manipulojnë në lojën që bëjnë, dhe në përgjithësi le të themi jeni ju ata të cilët i demaskoni, por tu mund të jeni duke demaskuar edhe veten tuaj ose thjesht ju demaskoni në sytë të tjerëve. Varet nga këndvështrimi. Dhe ajo çka ndodh dhe është kryesorja është fakti që shumë prej jush duket se kundërshtoni normat, nuk keni më dakord me norma, me rregulla, me ligje, me çfarë të doni ju, të tilla gjëra që ishte dakord para pak kohësh, domethënë, duket se këtu çdo gjë bie para syve tuaja, hapen syt tuaj, shikoni realitetin për atë çka është, dhe çdo gjë që e shikonit si absolute deri më dje, brenda kësaj dite do e shikoni për atë çka është në të vërtetë. Pra, nëse keni mbrojtur një kauzë me insistim të madh duke besuar tek vërtetësia e asaj kauze, do kuptoni që nuk është gjë tjetër veçse një mashtrim, i elitës mbi masat apo nëse në të tilla gjëra ecin, domethënë, për shumë vjen në një martesë, dhe nuk beson asnjëherë se si themi ne nuk ndodh mua sepse martesa jonë është shumë e shenjtë dhe asnjë gjë nuk është e prerë me thik, kështu që kuptoni ditën e enjte që pikërisht asgjë nuk është e prerë me thik, dhe çdo gjë është e mundur të ndodhi në çdo moment. Dhe po, ato çka i besonit si të vërtetë absolute, do shikoni që nuk kanë qenë gjë tjetër veçse mënyra për t'ju mbajtur juve të lidhur apo të nështruar apo nuk e di se çfarë domethënë. Ju hapen syt, sido që të shikoni realitetin për atë çka është. Hënë martë mërkurë enjte. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte ju gjen në një udhëtim në çift, nëse doni kështu, ku
duket se rindis dhe flaka midis çiftit, sidomos nëse ka pas pak largim, domethënë midis juve si individ, ose në qoftë se nuk është kjo, atëherë le të themi thjesht jeni në një udhëtim së shpejti. Në qoftë se gjatë ditës së premte do të merrni pjesë në dasmën e dikujt, ose dikush do ju ftojë në dasmën e vet, atëherë ka shumë gjasa që në atë dasëm që do të shkoni ju qeni vetëm, keni mundësi të gjeni të personin e jetës tuaj. Ne marrëm kurrente e premte. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita e së vërtetës, është dita për të kujdesur ndaj personave të moshuar që keni ose fëmijëve që i keni dhe që kanë nevojë për mbështetjen tuaj. Fjalë të sinqerta keni për të dëgjuar, por fjalë të sinqerta keni edhe për të thënë. Dhe le të themi është moment shumë i bukur vërtetësie, pastërtie, ndjenjash dhe motivesh. Tani për sa i përket ditës së diel, dita e diel sjell përfundimin e një situate, do me thënë kjo vjen më tepër nga ju, dhe ne zgjidhni ju këtë gjë, dhe çfarë do të thotë? Çfarë do të gjëje mund të jetë? Nuk dua më të jesh shoku im, si jam shoku im, nuk dua më të jesh partneri im, si je partneri im. Nuk dua më të jem pjesë e kësaj situate, po ashtu nuk dua më të kem mendimet që kam dhe që kam menduar deri tani, nuk dua më të jem pjesë e grupeve të caktuara. Domethënë çfarëdo gjë qoftë që juve shikoni që i ka ardhur fundi, atëherë i jepni fund aty dhe është përfundimtar. Pra çfarëdo vendimi merrni në lidhje me ju dhe me të tjerë, personat të tjerë të rëndësishëm në jetën tuaj, mbaron pikërisht këtu. Në raste shumë të veçanta të ralla, mund të themi që ditën e diel merrni lajmin se një person vërtet ose do të largohet përfundimisht nga jeta juaj, pra mbaron jeta e tij ose thjesht kjo gjë ndof dhe ju komunikohet që shikoj se nuk është më. Që ta kuptoni, në raste shumë të veçanta thash. Përshëndetje shenjë binjakëve dhe ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj si çdo ditë të diel sigurisht. Tani kjo javë është java që na fillon dhe muaji i ri tetor, i cili nuk përjashtoj juve të 10 ditësh të fundit fare që Saturni aty nga shenja e peshqve ju trysnon, pjesa tjetër nuk besoj se do e ketë edhe aq të vështirë, por që s'do që të jetë kujdes në të paktën javën e parë, kjo vlen për të gjitha shenjat, vlen edhe për ju. Kujdes sido që të jetë me çfarëdo gjë ka të bëjë me karrierën, me statusin tuaj, me emrin tuaj, me imazhin tuaj, mos i provokoni situatat, mos u ekspozoni më shumë nga ç'duhet, merrni vendimet me qetësi dhe mundohuni të mos përhapeni shumë, okay? Mos të bini shumë në sy të njerëzve, sepse nuk i dihet asnjëherë se çfarë ndodh. Sido që të jetë për parashikime personale, ju e dini shumë mirë, më shkruani numrin WhatsApp 069 640 2290. Tani për sa i përket ditës së hënë, dita e hënë është dita që ju lidh me individ shumë të rëndësishëm, që mund të jenë prorët tuaj, mund të jetë një prindi juaj, çfarë të themi tani këtu, një person ndoshta i familjes që ka shumë peshë në jetën tuaj, sidomos të paktën fjala e këtij, dhe një mentor në përgjithësi. Tani çfarë ndodh me këtë? Mund të keni një përplasje të vogël, mos i gjejë se ky person është prepotent dhe mendon se mendimi i vet është absolut. Kam përshtypjen se nuk do ja lejoni këtë gjë, me thënë edhe sidomos nëse keni kohë që po e duroni këtë sjellje, ndoshta do jetë erë e parë që ja plasni të vërtetat në fytyrë. Në prizmin tjetër, nëse nuk është i tillë ky person, por gjithmonë ka mbështetur, i ka dhënë një këshill të vyer, të vërtetë dhe ju ka nxjerrë nga situata, atëherë ashtu ka për të ndodhur edhe kësaj here. Por, duke qenë se kjo letër lidhet edhe me maturinë individuale, atëherë ju nuk jeni më të njëjtë persona, ju e dini shumë se çfarë është leverdia juaj tani, keni kaluar plotë dhe keni mësuar nga eksperiencat tuaja, kështu që nëse do ju duhet të merrni vendime të rëndësishme ditën e hënë, sigurisht që nuk do gaboni sepse tashmë e keni eksperiencën e dur, e dini se çfarë duhet vendosur. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë tregon që diçka po e bëni gabim, domethënë nuk duhet kurse si të këmbgulni këmbë si dia se të drejtën e keni ju, dëgjoni dhe fjalën e të tjerëve, merrni dhe mendimin e të tjerëve. Mos u bëni absolut, sepse do e vuani. Do të thënë, ju duket sikur të drejtën e keni ju dhe ju duket sikur është ashtu si thoni ju, por në fakt nuk është fare ashtu. Jeni shumë të plot me veten, jeni shumë të ngopur me veten, do të thosha në fakt. Shumë narcista, kështu që bëni kujdes sepse mund t'ju kushtoj shumë kjo gjë edhe në persona, por edhe në vlera materiale dhe jo vetëm.
kjo dita e martë. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita e fillimeve të reja. Këtu çfarëdo lloj gjë është e mundur. Disa prej jush nisin shkollën, universitetin, disa të tjerë fillojnë punë për herë të parë. Disa të tjerë shpërngulen për diku jashtë shtetit, është dalja e parë që bëjnë diku jashtë, të tjerë bëjnë prindër për herë të parë. Në përgjithësi është letra e fillimeve të reja, e kapitujve të rinj, të cilët janë shumë premtues dhe që ja vlen ti shijosh. Zakonisht ato eksperienca të cilat janë fillestaret edhe janë më të bukurat e të gjithave. Çfarëdo gjë mund të jetë kjo gjë, por përveç kësaj, fakti që ju gjendeni në një realitet të ri ditën e mërkurë dhe është faktike kjo gjë, si ditë lidhet edhe me plot mundësi, nëse doni dhe kështu, që ju çojnë në ato fillime të reja. Pra për të gjithë juve që ende nuk jeni në këtë procesi, ndoshta pikërisht brenda ditës së mërkurë ju jepet mundësia përmes një oferte, propozimi, mendimi që ju propozohet të ndryshoni jetën tuaj për më mirë, ose ta shikoni të ardhmen nga një tjetër lloj prizmi dhe perspektive që nuk e kishit parë dot deri tani. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte ja ku jemi njësoj si dita e mërkurë, është dita e rilindjes tuaj, që do të thotë pas një dimri shumë të thellë, me sa duket po vjen edhe rilindja, po vjen mjaft pranverës. Sigurisht e brendshme kjo, domethënë psikologjike e brendshme, sepse si jashtëmi është komplet e kundërta. Domethënë jemi afër dimrit, jo e kundërta, por çdo që të jetë, po është momenti i përfundimit me sa duket të vuajtjeve, të vështirësive, të luhatjeve e me radhë, është momenti juaj për të shkëlqyer, për të rigjetur veten, kjo dita e enjte. Për sa i përket pastaj ditës së premte, dita e premte është një ditë që shumë qartë tregon se jeni një proces që ende po mundoni të gjeni veten, por nuk e keni ndarë akoma se ku jeni, nga cila ana noni. Duket qartë që është, domethënë seksualisht nuk e keni ndarë mendjen se nga cila anë jeni, pjesë më e madhe prej jush. Nga anoni, ose këtë problema se keni me personin që keni në krah në jetën tuaj, çfarë drejshin ky. Dhe nuk është vetëm kjo, por është ai momenti kur themi ka vërtet tërheqje apo s'ka vërtet tërheqje Karshimej. Dhe vërtet është se personi që me të cilin jeni, me sa duket nuk e ka të qartë as vet, se a ndjen apo nuk ndjen në këtë lloj forme për ju, ose dhe ju vet, a ndjeni vërtet për dikë që keni në krah apo jo, apo është thjesht një, nuk e di, jeni akoma në zbulim të kësaj gjëje. Çike ndërlikuar kjo pjesa e ditës së premte, por çdo që të jetë mendime të tilla do keni në kokë. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë sado që është ditë pushimi, shumë prej jush mase ndoshta do të gjendeni në punë. Dhe kjo gjë do ju acaroj nervin vërtet, pikërisht për faktin se edhe pse është ditë pushimi, juve përsëri do të jeni në punë, përsëri vazhdon rutina për ju, edhe këtu do të merrni vendime shumë të rëndësishme, të detyrueshme, sepse nuk do doni të vazhdoni më këtë linjë. Domethënë, duke qenë se nuk ka pushim, duke qenë se do ndjeni sikur jeni kthyer në sklevrit e jetës tuaj, të realitetit tuaj, shumë prej jush mund të merrni dhe vendime ekstreme të tipit nuk e vazhdoj më këtë gjë. Ose ndoshta vetë keni në dorë ta ndryshoni këtë situatë, nëse e doni dhe të them kështu. Po që do të rysnojeni shumë ditën e shtunë pjesa më e madhe prej jush, do thoni sa më. Ajo sa më pastaj varet nga ju se si do e zgjidhni. Dhe për sa i përket ditës së diel, dita e diel sjell ende, edhe ju thash djava e parë është e vështirë e tetorit. 7 ditët e para tetorit janë të vështira vërtet. Këtu dalin ende pas siguri, përsa i përket ditës së diel, kujdes do i thosha unë shpenzimet që dalin papritur pa pandehur, sidomos për çështje familjare, për çështje shtëpie, banese. Kujdes nuk jepni hua dhe as nuk merrni hua, nuk investoni dhe nuk dëgjoni të tjerë që mund të thonë investo sepse do jetë një humbje e madhe, dhe çështje familjare apo dhe personale duket se rishfaqen dhe kërkojnë zgjidhje, po jeni akoma brenda manipulimit, jeni akoma brenda zhgënjimit, dhe shikoni që prisni të ndryshojë situata, po situata nuk po ndryshon dhe për më tepër do të ndjeni më të manipuluar se kur. Tani çfarë t'ju them, kështu mbyllet java, se çfarë do të bëni me këtë situatë, të themi çfarëdo gjë duhet të merret vesh, çfarëdo gjë duhet të zbulohet, çfarëdo gjë juaj po bën keq edhe nuk duhet të vazhdojë më të jetë e tillë situata, ka për të marrë vesh. Kujdesni nëse udhëtoni ditën e diel, do arrini destinacionin tuaj, por mund të humbisni ndonjë send të vyer, mund të humbisni ndonjë pasaportë, ndonjë portofol, ndonjë nuk e di se çfarë, ose mjeti me të cilin udhëtoni të ngeci ose të ketë problematikat e veta. Sido që të arrini destinacion edhe çdo gjë është në rregull, por që thjesht do keni problematika të tilla.
Përshëndetje Shej Gaforis dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj, si çdo ditë të diel, ku jemi edhe sot, për të analizuar javën tuaj të bukur, e cila javë përfshin edhe muajin e ri, muajin tetor, që për juve të dihet që të parë është çik me ato koklavitjet e veta, të paktën deri në javën e parë, 7 ditë të para të tij, do të bëni shumë kujdes me çfarëdo lloj gjë është e juaja personale, çfarëdo lloj gjëje ka të bëj pse jo me karrierën tuaj, me objektivat tuaja, me shtetin, me imazhin tuaj, me të tilla, me martesën tuaj, pse jo, aty akoma jeni duke munduar ta gjeni veten, juve të diçit të parë, juve të diçit të dytë, midis diçit të dytë dhe diçit të tretë, Jupiteri po mundohet dhe e di që më bëni ato komentet, po me demek do ishte, nuk ka asgjë absolute. Dhe duhet të kuptoni që Jupiteri nuk është shkopi magjik. Nuk është kurse si shkopi magjik nëse nuk di ta përdorësh shkopin magjik. Kështu që është mundësia, po, sigurisht, është oferta, po, sigurisht, është rastësia që mundëson realizime të mëdha, po, dhe është ndihma ku aty ku situata është shumë e vështirë që të mos nuk e di, e pësojmë keq fare, po, ashtu është, por që të themi tani që nuk e di, hapen qiejt, hapen rrugët dhe deti bëhet kohë, që nuk e themi dot. Duhet përpjekje për të kapur momentin. Dhe momenti ju favorizon juve të 10 diçit të dytë fundi dhe 10 diçit të tretë, kështu që mundoni të përfitoni aq sa të mundeni. Tani për sa i përket parashikimeve personale, më shkruani në numrin WhatsApp 069 640 2290. Dhe ne fillojmë direkt me ditën e hënë, që me sa duket ja. Shumë prej jush jeni gati, sepse e kuptoni që një situatë e caktuar i ka ardhur fundi. Dhe jeni gati të bëni ndryshimin e madh në jetën tuaj. E kuptoni pra që këtu ku jeni, ose nuk keni çfarë të prisni më shumë se sa keni arritur, ose nuk ka se ku të shkojë më tej situata, nëse ju nuk merrni një vendim tani për ta ndryshuar atë. Kështu që të tilla vendime merrni ditën e hënë, shumë prej jush e idhni hapin drejt një ardhmeje të re, duke lënë diçka pas, sigurisht, por që ka për t'ju dalë edhe më mirë. Shumë prej jush nuk jeni në diskutime sipër për të lënë një vend pune dhe për të filluar një vend pune të re, për të dalë nga një marrëdhënie, sepse thjesht nuk ka ku t'ju çojë më dhe për të parë se çfarë mundësish mund të keni prej këtij në vazhdim diku tjetër. Shumë prej jush mund të lëvizni me banesë, sepse ose aplikon, si do shtje, do me thënë është një fillim i ri, është një kapitull i ri, por që thjesht çështja është që duhet bërë me se s'bën, ose ju trysnon momenti për ta bërë të ndryshim, për faktin se nuk ka ku të vej më te keni ngecur, pra dhe duhet me se s'bën të vi një ndryshim në jetën tuaj. Tani për sa i përket ditës së martë, nëse nuk ju pëlqen realiteti, atëherë keq më vjen për ju, por vetë keni krijuar të tillë, nuk është gjë tjetër realiteti, vetë se reflektimi i asaj çka keni ju së brendshmi. Pra nëse brenda vetes tuaj jeni kaos, jeni të pasigurt, jeni të friksuar, atëherë ashtu ka për të rezultuar edhe realiteti juaj. Pra duhet të kuptoni që duhet të ndryshoni mendim, duhet të ndryshoni qasje dhe këndvështrim nëse doni që edhe gjërat të fillojnë t'ju ecin. Pra nëse ndjeni veten të ngecur, nuk është sepse ka diçka si jashtëmi që ju pengon, janë juve vetë ata të cilët po e krijoni situatën të tillë. Dhe sa më shpejt ta kuptoni ka gjë, aq më të lehtë do ta keni ta ndryshoni realitetin tuaj. Për sa i përket ditës së mërkurë, kujdes xhepin, kujdes financat, kujdes integritetin tuaj, kujdes mirëqenien tuaj në vija të përgjithshme. Ka persona të cilët duan t'ju bëjnë keq dhe t'ju dëmtojnë, dhe sidomos për sa i përket portofolit tuaj. Por edhe nuk mund të përjashtohet kjo gjë në ambientin e punës, ku dikush vjedh një ide që keni, ose punën tuaj dhe paraqet si të ishte e veta. Që prandaj po them, ruani interesat tuaja, mbroni interesat tuaja ditën e mërkurë, sepse ekzistojnë persona të cilët vërtet duan të përfitojnë nga ju dhe kjo nuk është gjë e mirë apo jo. Për sa i përket tani, dhe nuk besoj se është derë e parë, shumë prej jush edhe mbas e i njihni këta persona, mbas edhe i keni toleruar për të sajtën erë t'ju vënë në situatat të tilla. Mos e lejoni më. Për sa i përket ditës së enjte, në këtë realitet të ri që po krijohet dhe që po vjen, ndoshta edhe ka ardhur për disa prej jush, kuptoni që suksesi arrihet
nëse dini të përshtateni në pikërisht në këto kushtet e reja, pra të mos kundërshtoni momentin, të shkoni njësh me rrymën, të bëni njësh me rrymën, atë do ta keni më të lehtë që të keni sukses. Nuk po them të humbisni veten tuaj brenda këtij procesi, të shtireni dhe të bidni veten ose manipuloni veten se jeni mirë, po them realisht të mundoheni të përshtateni, qoftë kjo një lidhje, qoftë kjo një punë e re, qoftë kjo një qytet i ri apo shtëpi e re, apo thjesht realitet i ri në jetën tuaj, më e lehta për të pasur sukses, mënyra më e lehtë për të pasur sukses është të dini të përshtateni pikërisht në këto kushtet e reja pra të jetës tuaj, e thënë marrë në kur e enjte. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita që tregon për të paktën një pjesë prej jush, dhe ju thash se kush më tepër është këtu, që një situatë po ecën shumë seriozisht, e kam fjalën për ushqerin në çift dhe shumë shpejt mund t'ju bëhet një propozim i sinqert, por edhe i rëndësishëm. Kështu që se si do veproni pastaj dhe si ta menaxhoni momentin, kjo varet nga ju. Po që jeni shoqërë zot në të tilla momente dhe angazhimi, tash se si do e menaxhoni, atë e dini ju. Dhe nuk është çështja vetëm për aspektin personal, është edhe për atë profesional. Kështu që shumë prej jush mund të jeni në prag të lidhjes së një kontrate shumë të rëndësishme, të një bashkëpunimi shumë të rëndësishëm ose të një marrëveshje edhe më të rëndësishme akoma, dhe shumë të tjerë thjesht jeni në prag të një propozimi, të një mendimi për një bashkëtesë fejes, për gjëra të tilla domethënë. Për sa i përket pastaj ditës së shtunë, dita e shtunë është dita që hidhni hapa drejt së ardhmes dhe po hidhni kështu vigane të mëdha. Pra jeni një hap drejt së ardhmes tuaj, kështu që kapni çdo mundësi të mundshme që ju vjen dhe ju ofrohet, sepse ju çon drejt së ardhmes tuaj që ka për të qenë me të vërtet shumë e bukur edhe me shumë realizime gjithashtu. Shumë e bukur kjo. Pra çdo mundësi që mund t'ju vit ditën e shtunë, nuk thoni jo, por e kapni mundësinë të ecni përpara. Në martë mërkure i të premte shtunë. Përse i përket ditës së diel, dita e diel, në mënyrë ta keni këtë mundësinë për të hedhur hapa drejt së ardhmes, do të kuptoni ama që duhet diçka ta lini pas, diçka që i ka ardhur fundi, nuk mund të vazhdojë më të jetë pjesë e jetës tuaj. Kështu që shumë prej jush, dhe këto ka fjalën më tepër për ju të 10 ditësh të parë, të lidhurit në 3 ditët e para të 10 ditësh tuaj, jeni detyruar që në mënyrë që të keni diçka të re, të bukur, stabilizuese në jetën tuaj, diçka tjetër të jepni fund. Kështu pra. Dhe për sa i përket javës për ju, dhe të sigurojmë edhe një që tha mirë, e hanë e martë, mërkurejnë, të premte, shtunë e diell. Në rregull jemi. Përshëndetje, shenjë Luani, ditë e diel sot, jemi këtu në Zodiac Oracle, ju edhe unë bashkë me ju, për të analizuar dhe për të parë dhe njërë tiparet e kësaj jave edhe për shenjën tuaj. Që të them tani, juve të 10 ditë që të parë ende bëni kujdes, ju lutem shumë, kujdes për sa i përket çështjeve familjare më tepër, çështje që kanë të bëjnë me pronën, me të kaluarën, bëni kujdes domethënë me këto situata, janë akoma besoj konfliktuale. Duket shumë qartë që ka ardhur ndryshimi në jetën tuaj dhe po i prek rëndshëm dhe fort, por që mos e provokoni dhe ju fatin tuaj, do thosha. Për sa i përket muajit të ri që e prekim brenda kësaj jave, do thoshim që është një muaj i cili në pjesën e parë të tij, domethënë 7 ditë e tij të para, është pak trysnues dhe për të gjithë, jo vetëm për ju. Kështu që do kujdes dhe sidomos me këto çështje që u thash, por edhe do kujdes me çështje pune, me çështje shëndeti, me çështje financash. Kështu që bëni kujdes edhe ju me këtë pjesë në përgjithësi gjithë shenja, gjithë 10 ditëshat. Tani për të parashikuar dhe për të parë të ardhmen tuaj, pra për të rezervuar takimin tuaj në privat, më shkruani numrin WhatsApp 069 640 2290. Dita e hënë nis me realizim ëndrash. Por kujdes të siguroheni që kjo nuk është thjesht një shfaqje fishek zjarre që mbaron shumë shpejt, por që ka për të zgjatur jetën tuaj. Sido që të jetë një ide që do të keni ditën e hënë, një lajm që do të merrni ditën e hënë, një mundësi që do ju jepet ditën e hënë, ju ndihmon që të prekni ose të shkoni edhe më afër realizimit të një ëndre shumë të madhe. Për sa i përket ditës së martë, shumë bukur, domethënë këtu po flasim për një sukses shumë të madh që ju vjen
juve të shenjës së Luanit, dhe kjo ka të bëjë dhe me pjesën profesionale, sidomos nëse shumë prej jush po prisni një emërim të ri, ose emërim në përgjithësi, ose një rritje në detyrë, ose një, nuk e di, çfarë do gjë qoftë, keni për të marrë vlerësime shumë të mira, qoftë materiale, qoftë morale, qoftë monetare. Por s'do të këtu arrit një objektiv shumë i madh, që ka të bëjë me shtetin, ka të bëjë me zyrat e rëndësishme shtetërore, ka të bëjë me suksesin në përgjithësi, por edhe me çështje dokumenta, shoh se i prisni dhe kishin ngecur në përzyra, duket se ja dili më në fund të realizoni diçka dhe këtu. Për sa i përket ditës së mërkur, për të gjithë juve që sidomos juve të 10 ditë të parë, përsëri, dhe ju të lindurit diku aty 5, 6, 7 të shenjës tuaj, që kaq të lodhur ndiheni dhe të strapacuar, aq të lodhur sa për nuk e keni as fuqinë për të sjellë më ndryshim në jetën tuaj, duket se gjërat ju ecin mirë, pa lëvizurive fare gishtin e vogël. Duhet të dini kaq, jeni të mbrojtur nga të katërta anët, nuk ju vjen asnjë gjë e keqe, nuk ju gjen asgjë e keqe, për më tepër aty ku nuk e prisni, pikërisht në këtë momentin tuaj më të dobët, duket se diçka ju vjen dhe ju vjen shumë bukur si realizim. Dhe pa lëvizur gishtin fare, do thosha. Për sa i përket tani, dhe këtu ka të bëjë me financa deri diku, po dhe jo vetëm. Atëherë për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita që mbrojtja nuk ka për t'ju munguar. Do të kuptoni ama që nëse përdorni forcën e meditimit, nëse përdorni forcën e manifestimit, atë çdo gjë është e mundur. Plus shto këtu edhe ndihmën dhe mbështetjen nga të tjera gjëra, nga të tjerë tjetër lloj energjie, domethënë që vjen nga paraardhësit tuaj, atëherë këtu çdo gjë është e mundur, por që këtu mësoni se si ju ta drejtoni jetën tuaj dhe jo të ecni mund duke menduar se jeta ju drejton juve. Ky është moment shumë i bukur kjo dita e enjte dhe shumë prej jush mund të keni përjetime të çuditshme, mund të keni vegime të çuditshme ose ëndra të çuditshme në të cilat shihni vërtet paraardhësit tuaj që ju japin një mesazh shumë të rëndësishëm për zgjidhjen e një problemi aktual që keni, për një vendim që duhet të merrni, për faktin se si mund të ecë jeta juaj ose thjesht një paralajmërim, një për kujdes, për të pasur mendje, domethënë, mos të gaboni diku. Po shumë e bukur kjo dita e enjte, hënë e martë e mërkure, e enjte dhe mërkura dhe enjte janë me të vërtet shumë të lezetshme si ditë. Përsa i përket pastaj ditës së premte, dita e premte është dita që shumë prej jush ndoshta po lëvizin një banesë të re, ose po fillojnë një bashkëjetesë, po shprungulen pra diku me banesë, ose thjesht po nis një bashkëjetesë shumë e bukur këtu gjatë ditës së premte dhe s'kemi çfarë të themi më shumë se kaq. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita që ju vë në mendime. Shumë prej jush nuk doni as të dilni, as të dëgjoni njëri, nuk do jeni shumë në humor për gjëra të tilla, përkundrazi, më tepër do të jeni të fokusuar në objektivat tuaja, përsa i përket të ardhmes tuaj, ku po shkoni, çfarë doni të arrini, a po bëni gjën e dur, kështu që ju duhet kohë reflektimi dhe pikërisht kohë reflektimi e merrni brenda ditës së shtunë. Ku nuk do të keni dhe qef as të dilni as të merreni me persona, po thjesht me veten tuaj dhe me mendimet tuaja. Përsa i përket pastaj dhe ditës së diel, shumë të mbrojtur jeni brenda kësaj jave, sa po shikoj dhe nga vetja juaj, por edhe nga të tjerë apo nga situata të cilat ju vinë vështirë. Kështu që le të themi që keni mbrojtjen e yjeve dhe të personave që ndoshta nuk janë më në jetën tuaj aktualisht, të paktën jo fizikisht, por që mbrojnë nga një vend tjetër dhe që në këtë rast mbrojtja e tyre është edhe më efikase, do thoshe. Kështu që kështu mbyllet java për ju, me shumë mbrojtje, me shumë ndihmë për të arritur qëllimet tuaja ose për të mos pësuar asnjë gjë që do të ishte në të keqen tuaj nëse e doni të themi të kështu me hënë martë më kurejtë e premte shtunë e diet. Kështu që bukur ju vjen kjo javë, me jastë që sigurie nëse e doni edhe ta themi në këtë mënyrë. Përshëndetje, shenja virgjëreshës, që çfarë t'ju them juve, nuk e di se çfarë t'ju them, po do ju them që sido që të ketë qenë ky muaj shtator, më thënë nisur që nga gushti me thënë të drejtën, sido që të ketë qenë këta muaj ta nis nga e para, fund gushti, data 20 gusht, e deri më tani, le të themi që ju ndjek pak ky fat edhe në 7 ditët e para të tetorit dhe sidomos juve të 10 ditësh të parë, të lindur në 3 ditë të parë të 10 ditësh të parë, po dhe juve që keni lindur në 2 ditët e fundit të 10 ditësh të tretë.
nuk kemi se çfarë ti bëjmë, duam çik kujdes këtu me financa në përgjithësi, me shëndetin, me financat, me ku përfshihemi, çfarë gabimesh kemi bërë deri tani, ku mund të korrigjohemi, me thënë akoma në këtë fazë jeni. Pastaj gjërat bëhen çik më të lehta. Afërdita do të jetë në shenjën tuaj, do ndihmoj sado që të mundet. Mos harrojmë që është në rënje në shenjën tuaj, nuk jep dot e shumë, por që sido që të jetë do mundohet t'ju ndihmoj të rimëkëmbeni pak ekonomiko-financiarisht, të gjeni zgjidhje atë ku mundeni, ose thjesht jepi një zgjidhje një çështje që ka të bëjë me personin tjetër në jetën tuaj, me marrëdhëniet tuaja në çift dhe bashkëpunimet e rëndësishme. Tani për parashikime personale sigurisht më shkruani në numrin WhatsApp 069 620 2290 dhe fillojmë me ditën e hënë. Me ditën e hënë që këtu bravo, ju thash për financa, ju thash ju Afrodita ju ndihmon, sidomos vetë 10 ditë që të edhe të 10 ditë të parë, po deri diku edhe të 10 ditë të dytë që të rimëkëmbeni ose të gjeni një zgjidhje për sa i përket financave. Kështu që do të jetë, nëse keni nevojë për një mbështetje ekonomiko-financiare, nëse keni nevojë për një investitor, për një financues, për një sponsor, sido që të jetë, keni nevojë ja ku e keni, ju vjen kjo gjë dhe ju nxjerr nga situata, pra keni një mbështetje të individit shumë të fuqishëm që ndihmon të arrini objektivin tuaj, ose në qoftë se këtu bëhet fjalë për një aplikim kredie ose çështje bankare, duket se edhe kjo ju ecën mirë, ose çfarëdo gjë që ka të bëjë me zyra të cilat ndihmojnë për sa i përket financave, financojnë, nuk e di, thjesht ju ecën puna mirë, le të themi, zgjidhet çështja. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë, juve që jeni meshkuj, ecni vetë nuk keni asnjë problemi, nuk keni asnjë pengesë në rrugën tuaj, mund të arrini çfarëdo lloj objektivash të doni. Pra jeni pas një lloj pengese. Juve që jeni femra dhe që jeni vetëm, prisni një person të ri që vjen në jetën tuaj, ka për t'ju sjell një situatë goxha të bukur. Këtu më tepër 10 diçi i dytë i Vigjëreshës. Ama me kujdes sepse varet se thash juve që jeni vetëm, juve që nuk jeni vetëm, bëni kujdes sepse nuk i dihet se si vetë puna, por që sido që të jetë kjo gjë vlen edhe për Vigjëreshën, kjo gjë vlen edhe për peshqit, vlen pra për të gjithë juve mutantët, por që këtu jemi te Vigjëresha dhe ndaj po ju them, juve të shenjës së Vigjëreshës së 10 ditësit të dytë, do më bëni çik kujdes me këtë pjesë, sepse ky person vjen vërtet në jetën tuaj, por vjen si duket që në fillim, duket sikur vjen me qëllimet më të mira dhe por nuk i di se si vete deri në fund. Por që do ta keni një mundësi të paktën të keni një farë ndryshimi ose një farë zhvillimi në jetën, sidomos në aspektin personal juve femrat. Juve meshkuj ju thash veproni si të doni, ecni si të doni, nuk ka pengesa për ju. Për sa i përket, por ama ka dhe diçka tjetër. Ju të shenjës Vigjëreshës, meshkuj dhe femra qofshi, edhe mund të keni dëshirë për rikthim diku. Dhe këtë gjë edhe mund ta inicioni vetë. Kështu që ju të shenjës Vigjëreshës meshkuj ka shumë mundësi të jeni duke kërkuar një rikthim, ju të shenjës së Vigjëreshës femra ose vërtet kjo gjë ndodh, por që do kujdes, ose pastaj thjesht le të themi është edhe mundësia e njëjeve të reja dhe aty prap do kujdes sepse janë karmike këto. Dhe varet se si i menaxhojmë. Atëre, për sa i përket, të shohim se do zhvillohet, gjithsesi, se unë i them, po varet se si zhvillohen. Tani për sa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur ju thotë, jeta është e juaja, çdo gjë është e mundur, mundësitë janë të pafundme, kështu që mundoni ta krijoni atë si të doni ju. Pra është një moment reflektimi dhe të kuptuarit që të ardhmen e keni vetë në dorën tuaj. Mund ta bëni ju si të doni atë. Mund të ekuilibrojeni ju si të doni dhe pjesën e madhe për ju që keni gjetur ekuilibrin tuaj. Dhe vazhdoni kështu si keni nisur sepse është shumë mirë. Tani për të gjithë juve që jeni pjesë e një kolektivi, punoni me individ të tjerë, jeni pjesë e një skuadre ose punoni si skuadër për të arritur një objektiv të caktuar, atëherë objektivi juaj del me shumë sukses, por në të gjithë këtë histori ju jeni ata që i merrni dhe meritat më të larta, më të mëdha. Tani për sa i përket ditës së enjte, dita enjte është ditë komunikimi, është ditë komunikimi, është ditë që po mund të kemi rikthime dhe tash gjatë tetorit, shenja Vigjëreshës edhe mund të ketë rikthime, por a do qëndrojnë, nuk e di, varet se sa të predispozuar jeni për të pranuar kompromis.
pamisin, sepse e lejon dikë të kthehet, por duhet të ketë ndryshuar dhe në qoftë se ky ndryshim nuk vjet re, atëherë ashtu siç kthehet, ashtu dhe largohet personi përsëri. Por që të mund të funksionojë duhet të punojnë të dyja palët. Sidoqë të jetë një mundësi për ta pasur këtë gjë, do e keni ditën e njëjtë, por se si do vej pastaj varet nga ju totalisht. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte, ajo çka ju tregon dita e premte është se nuk ka limitacione, nuk ka pengesa, nuk ka bllokesa realisht në jetën tuaj. Vetëm një gjë që juve ju bllokon vërtet, ju lën në vendnumëro ose ju ngec, është vetëm frika juaj. Dhe në qoftë se ju do të dini, të punoni me këtë frikën tuaj, ta zgjesoni atë, atëherë çdo gjë është e mundur. Pra këtë që do kuptoni ditën e premte, që vetëm frika juaj është ajo e cila nuk ju lejon të ecni përpara të keni realizimet që doni. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita e ndryshimeve. Shpesh mund të niseni për një ekskursion të shkurtër, të shkoni diku dhe të vini të ktheheni përsëri brenda ditës, por që do shijoni shumë këtë gjë, sepse fundja keni nevojë për shkëputje të vogla dhe do të keni dhe më shumë nevojë prej këteje në vazhdim, por në përgjithësi le të themi kjo mund të jetë psikologjike si gjendje, moment gjatë së cilit do të ndjeni se keni nevojë për një ndryshim, domethënë ose e ndjeni shumë thellë se po ndryshon diçka në jetën tuaj. Pra, nuk doni më të jeni pjesë e të njëjtë ambienti pune ku jeni aktualisht, do të ndryshoni fushën tuaj të punës, fushën e studimit, një lidhje ndoshta marrëdhënie nuk po ecën ashtu siç duhet, nuk mund të jetoni më në shtetin ku jetua deri më dje, apo të jetoni në shtëpinë që ishit deri dje. Pra, po kërkoni ndryshime dhe ato ndryshime do të vinë, por sido që të jetë reflektimi i parë ndaj kësaj gjëje do pikërisht ditën e shtunë. Për sa i përket ditës së diel, dita e diel ju bën të kuptoni që jeta është gjithmonë surpriza. Ka surprizat e veta, ka momentet e veta, një gjë fillon, një gjë mbaron, ashtu është procesi i saj. Asnjëherë nuk është njësoj dhe kjo është bukuria e saj. Kështu që dita e diel mund të sjellë surpriza të këndshme, të cilat ju bëjnë të kuptoni pikërisht këtë gjë. Asnjë gjë nuk është flat, e njëtrajtshme, por çdo gjë ndryshon. Kështu edhe jeta juaj. Dhe kjo gjë do ju pëlqejë, domethënë është filozofike më tepër, por që sido që të jetë është edhe moment reflektimi dhe është e bukur kur kupton që thjesht jetoje jetën për ashtu si është, sepse sado që të mundohesh ta kesh në kontroll, asnjëherë kjo gjë nuk arrihet. Përshëndetje shenje dashure peshores dhe mirë se më vini përsëri këtu në zodiakorët në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Për pak jemi dhe në muajin tetor, kujdes do më tregoni, sidomos juve të lindurit në 3 ditët e para të shenjës tuaj, juve të dhjetëdijshit të 2 dhe afërsisht dhjetëdijshit të 3 kapni mundësitë që ju ofrohen gjatë kësaj periudhe, qoftë për ngritjen e detyrë, qoftë për shfrytëzimin e miqve dhe shokëve të rëndësishëm që mund t'ju ndihmojnë të arrini lart në objektivat tuaja, qoftë për çështje karriere, pune, statusi familje, martese. Domethënë mundoni të shfrytëzoni ato mundësi që keni. Juve të dhjetëdijshit të parë do më bëni kujdes, akoma nuk i keni idetë të qarta, sidomos në lidhje me bashkëpunime, në lidhje me shkresa të rëndësishme që duhet të nënshkruani, mos u nxitoni të merrni vendime të rëndësishme për çështje kontratash, bashkëpunimesh, por edhe për të vendosur për një lidhje marrëdhënie në çift, nuk keni pse nxitoheni. Tani për të rezervuar takimin tuaj në privat, shumë mirë më shkruani në numrin WhatsApp 069 640 2290. Edhe e nisim me ditën e hënë, që dita e hënë pikërisht atë gjë ju tregon, krijoni një farë distance, ju lutem. Domethënë, nëse shikoni që nuk po mundeni më, jeni në atë fazën tuaj të shpërthimit ose të paralizës, domethënë nuk di se çfarë të bëj, e humba, atëherë mundoni të distancoheni, të fitoni pak kohë, të reflektoni dhe më pas të merrni ato vendime që duhet të merrni. Kështu që nëse se ditën e hënë, ndaj çfarëdolli situate të ndodheni, e ndjeni se nuk jeni gati për të marrë një vendim të caktuar, ose ndjeni se po ngyteni dhe keni nevojë për pak kohë reflektimi, atëherë ashtu do veproni. Askush nuk mund t'ju detyrojë të merrni vendime të nxituara. Përsa i përket ditës së martë, kjo është ditë shumë e bukur, vjen në formën e reflektimit, vjen në formën e të kuptuarit se si e vërteta është realisht, dhe këtu ju hapen syt përfundimisht dhe kuptoni se mbase keni qenë të manipuluar, mbase keni qenë të rrysnuar, mbase keni qenë pjesë e një autoriteti të rem, e bindjeve dhe vlerave të reme, që ju kanë shoqëruar në martesën tuaj, në familjen tuaj, në punën tuaj, pra keni ecur
pas një ideali që në fakt nuk ishte gjithë vetëm një dogmë që duhet të marrë fund pikërisht këtu. Pra kuptoni se çfarë është e vërtet dhe jo ajo ta thuash tani, jo ajo e krijuara, jo ajo e manifestuara, jo ajo e manipulueshmja. Kështu që hapni syt me të vërtetë dhe këtu kuptoni se cila është vërteta në lidhje me martesën tuaj, me punën tuaj, me shoqërinë në cilën jetoni, me rregullat të cilat keni ndjekur deri më tani, dhe pse jo edhe me bindjet fetare nëse doni të arrini deri atje. Kështu që kjo është dita e së vërtetës, aty ku ju hapen syt dhe shikoni të vërtetën për atë çka është. Dhe këtu nuk ka më kthim pas, domethënë hapen syt dhe më kthim pas nuk ka. Vjen në formën e shkëndijës në tru që ta hap syt. Edhe pas atij momenti nuk ka më kthim pas. Nuk e shikoni dot më domethënë realitetin siç e shifnit deri para këtij momenti. Për sa i përket ditës së mërkur, dita e mërkurit vjen me një dhuratë që mund të jetë çfarë? Mund të jetë një lajm që prisë prej kohësh dhe ja ku ju vjen, mund të jetë një premtim që e kishit marrë prej shumë kohësh dhe ja ku po vjen, mund të jenë para të cilat prisit t'i merrnit edhe ja ku i merrni, mund të jetë një emërim për sa i përket punës që menduat se nuk do realizoj, po ja ku është, ose mund të jetë një rikthim i vonë, shumë i vonë, me thënë që e pritet personin dhe ja ku vjen më në fund, por që varet pastaj se si do vej situata. Sido që të jetë ky është një moment që vjen në formë dhuratës, domethënë ditën e mërkur mund të prisni dhuratë. Dhe është diçka që vjen pas një kohe të gjatë, pritjeje, aty ku kishit të humbur edhe shpresat, që do mund të vinte përsëri kjo gjë. Për sa i përket pastaj ditës së enjte, dita e enjte është dita e një udhëtimi të largët. Nuk e dini nëse pjesë më të madhe prej jush po ju gjen dita e enjte në një udhëtim të largët. Konkret e kam fjalën, dhe këtu flasim për një udhëtim i cili ose është qefi, por që ju ndryshon jashtë masa shumë bot kuptimin tuaj, pra është një eksperiencë jete, që ndoshta keni të kohë që e mendonit, e dëshironit, por që vërtet ju ndryshon jetën. Mund të jenë fitime që i keni pas investimeve që keni bërë, u merr dhe një maç. Pushi, me të kresin sa e bukur që ka, po nga ka ikur se është me kollaro, në qoftë se keni mundu një mace, e ka mund, to kresin, hajt, push, ku të kresin në mëj, ku kam alergji nga macet, me zëmra ime, ku je? E ti e vaksinuar i bje, ku më vajti më qatë? Nëse vazhdojmë këtu, do me thënë, këtu flasim për udhëtime, thamë, për investime që ndoshta i keni bërë sa e bukur që është o Zot, atyri musik, për investimet do me thënë që i keni bërë dhe që fitimet i merrni tani, dhe kushdo nga ju që është i angazhuar me çfarë t'ju them tani, me tregti, duket se gjërat ecin shumë mirë. Mund të jetë ky udhëtim i ri jetës tuaj, mund të jetë ky një realitet i ri që po përjetoni secili prej jush, pra mbas është edhe një realitet i ri, mbas nuk ka thjesht lidhje me financa, me investime, me gjëra të tilla, por është një eksperiencë e re jete, e cila ju del me të vërtet shumë mirë. Do thoshe, mund ta merrni me frikë në fillim, por që ju del shumë mirë. E kam fjalën. Kjo është edhe e njëjtja tham. Për sa i përket tani ditës së premte, dita e premte është dita që duhet të zgjidhni njëherë mirë se çfarë do bëni me këtë lidhje që ju keni në distancë, ose keni probleme, së thuash në çift, dhe duhet të zgjidhni duke marrë një vendim. O do vish ti këtu, o do vi unë aty, nëse jeni në distancë, ose çfarë do bëhet me këtë lidhje, sepse po duket sikur nuk jemi më ata që ishim, kemi probleme, pra përmes diskutimit them se edhe mund të gjenden zgjidhje të këtij problemi. Për sa i përket tani ditës së shtunë, dita e shtunë është një ditë që fal këmbuljeve tuaja, fal investimeve tuaja, po dhe një investigimi që mund ta keni bërë personalisht në lidhje me një çështje të caktuar, juve gjeni zgjidhje. Ose në qoftë se këtu ju lidh puna me ligjin, me shtetin dhe ju duhet ndihma një personi të specializuar, atëherë duket se ja ku e keni. E njëjta gjë vlen nëse keni probleme me shëndetin tuaj, por u them se fal impenjimit tuaj dhe fal angazhimit tuaj, ja dini të zgjidhni një çështje me shumë sukses. Dhe për sa i përket tani ditës së diel, dita e diel është dita e lajmeve të reja, e mundësive të reja. Shumë prej jush mund të jeni gati duke filluar një punë të re, ose duke filluar punë në një ambient të ri. Shumë prej jush prisni
njohje të reja, persona të rinj që vinë jetën tuaj. Në aspektin personal, juve që jeni çift dhe që tham kishit probleme aty, do të zgjidhni çfarë problemi kishit me distancën, ka shumë gjasa që ky personi vjen nga jashtë dhe ju kërkon më në fund që të realizoni këtë lidhje, këtë marrëdhënie, ta finalizoni. Po që në vijat të përgjithshme ne themi një lajme shumë të bukura që kanë të bëjnë me karrierën, me të ardhmen tuaj, me një iniciativë që po ndërmerrni vetë për të nisur diçka të re, dhe me zgjidhjen e një problematike që mund të kishit në çift, sikurse po ju them. Kështu që bukur pra. Mbyllet java dhe për ju. E hënë martë, bukurejtë, premte ashtu e diel pra. Përshëndetje një akrepit, ja ku jemi ditë e diel, përsëri këtu në Zodiac Oracle. Në parashikimet së gjithmonë të javës për shenjën tuaj, një javë e cila mbartet edhe fillimin e muajit të ri, muajit tetor. Do bëjmë kujdes gjatë 7 ditëve të para të tetorit, është çike çuditshëm, mbart energjinë e shtatorit, sidomos të këtyre ditëve të fundit të shtatorit. Kujdesu vetë 10 ditë të parë me ato çka, do të thënë atë aspektin midis Marsit në shenjën tuaj dhe Plutonit, kujdes në përgjithësi juve sepse për sa kohë Marsi është në shenjën tuaj, Marsi të vën në motopune, është në shenjën tuaj dhe është në shtëpinë e vet, por juve ju bën më të irritueshëm nga qeni, juve ju bën më arrogant nga qeni, po marrit për aspektet e këqija, do janë e keqe. Për sa i përket anën e mirë, sigurisht ju bën më kërkues për të ardhur objektivat tuaja, më energjik, me impuls më të fortë, por do kujdes me shëndetin sepse trysnon edhe në bje për koke pastaj, por që nejse do çik kujdes. Tani, për sa i përket parashikimeve në privat, shumë mirë, më shkruani numrin WhatsApp 069 620 2290. Dhe filloj me ditën e hënë. Tani, për sa i përket ditës së hënë, kjo është dita e ngjarjeve që mund të themi përkasin karmës, sepse të takoj tani Marsi Plutonin, do të thotë që ka diçka aty, për të thënë. Ajo çka kuptoni pjesa më e madhe prej jush është që në mënyrë që të mund të arrihet diçka, një objektiv, një çfarëdo gjë e qoftë, duhet që të mbaroj diçka. Pra, shumë prej shumë të keni kaluar situata të vështira, por kuptoni që nuk ka se tjetër ndryshe, nga njëra anë duhet të humbasim në mënyrë që të mund të fitojmë diçka më të madhe. Kështu që nëse jeni ndarë tani së afërmi, nëse keni humbur një vend pune tani së afërmi, nëse keni kaluar një problem të caktuar me shëndetin tuaj, dini fitimtar dua të them, por kuptoni pikërisht ka gjë, ky është mësimi që merrni, që në jetë nuk kemi çfarë të bëjmë, të bëj drejtësi do të thotë të kemi një balancë, dhe ky balanci ose ky balanci nuk arrin ndryshe nëse nuk humbasi, marrim mësimin, por të fituar pastaj eksperiencën, sepse kështu i bie. Tani, për sa i përket ditës së martë, ditën e martë do të merrni vendime shumë të rëndësishme. Dhe këtu nuk di çfarë t'ju them, kjo është diçka që do përcaktoni juve vetë. Ama dini dhe keni parasysh një gjë, që çfarëdo lloj vendimi të merrni në lidhje me të ardhmen tuaj, qoftë kjo të pranoni apo jo një vend pune, të ndani mendjen se çfarë është më e rëndësishme për ju për sa i përket punës, familjes, shoqërisë, bashkëpunimeve apo edhe dashurisë, atëherë kjo i takon juve. Dini ama dhe keni parasysh një gjë, vendimet që do merrni tani kanë për të përcaktuar prej këtij në vazhdim gjithë të ardhmen tuaj. Pra këtu përcaktohet e ardhmja juaj përsëri nga e para. Tani, për sa i përket ditës së mërkur, çfarëdo gjë ka të bëjë me fëmijët tuaj, duket se është primare për ju. Kështu që këtu do të merrni vendime të rëndësishme për sa i përket fëmijëve tuaj, ose një çështje që kishte lidhje me fëmijët tuaj duket se zgjidhet me sukses. Për të gjithë juve që jeni fëmijë të lumtur dhe që i merrni gjërat pozitivisht, atëherë fati është me ju dhe ju ndihmon të zgjidhni çështje të rëndësishme, të vështira, do thosha. Jeni në atë fazën e tek rafsha mos u vrafsha. Dhe për çështje prindërimi duket se favorizon gjithashtu shumë si ditë. Gjithashtu ju ndihmon të gjeni veten, për të gjithë juve që keni shumë kohë që rendni pas mbijetesës dhe keni haruar se nga e nisët, duket se kjo ditë ju zhbllokon shumë bukur dhe ju tregon, ju kujton edhe një herë se nga e nisët, kush ishit, dhe është e bukur shumë. Atëherë, përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita që
Këtu tani, shumë prej jush që nuk e keni kontrollin më të jetës tuaj në duart tuaja, por që keni rënë pre e një manipulimi, është momenti që pikërisht të thyeni këto linjat me këdo që ju manipulon, ose me cilën do situatë manipuluese, me çfarë do gjëje që është toksicitet i lartë në jetën tuaj, dhe të fitoni pavarësinë tuaj, të fitoni vetë drejtën të drejtuar të jetës tuaj. Kështu që dita e njëjtë ju ndihmon pikërisht të kuptoni ka gjë, të hapni sytë dhe të kuptoni se është e tillë situata një pikë së pari dhe që përsëri varet nga ju se çfarë do të bëni për ta ndryshuar këtë situatë. Vetëm një gjë është e sigurt që nuk e keni ju më kontrollin e jetës tuaj. Por çdo gjë mund të ndryshoni nëse ju vërtet do doni që ta ndryshoni kaq gjë, ta pranoni të vërtetën dhe të bëni ndryshimet e nevojshme. Kjo mund të jetë çfarëdo gjëje, që nga frika se po i ka nga ky vend punë çfarë do bëj, është thjesht do ta kuptonish koncept, është çështja koncepti. Ose po e lash të person që ma nxin jetën ku do gjej më keq se ai. Tani më mirë do gjesh. Po juve ju shqetëson çështja që po e lash shumë çfarë do vej. Po si mund ta dish çfarë do vej, po nuk e le një herë, kjo është ideja. Ose si ta dish ti që nuk do gjesh një vend pune më të mirë, po nuk le këtë ku je. Ose një mirë raste mund t'ju them, po që kuptoni që çfarë lloj situate është ajo në cilën jeni të angazhuar, të futur, të përfshirë, nuk është e vërtetë, është thjesht një manipulim, një gënjeshtër, një çfarëdo gjë që ja keni injektuar trurit tuaj dhe që nuk po ju lë të jetoni jetën të lirë, të çlirët. Kjo është ideja. Për sa i përket ditës së enjte, për sa i përket tani ditës së premte, dita e premte është dita po e kemi me ti unë më shamë në saktë. Atëre, ju jepet mundësia, ju thash për të nejte që ore situata është e tillë dhe kapeni, shikojeni, vlerësojeni, shkëputuni, dhe dita e premte ju ndihmon pikërisht të bëni këtë gjë, të shkëputeni nga toksiciteti. Çfarë mund të jetë kjo? Një person toksik, një marrëdhënie toksike, një vend pune toksik, një marrëdhënie që keni me veten tuaj dhe që është toksike, pra mosbesimi që keni në veten tuaj, një vesë që e keni, çfarë do gjë që është, shqyr Zotit, ju jepet mundësia ditën e premte të thoni ikse më çave kokën dhe zoj të shumë në jetën time dhe kuptoni gjithashtu ditën e shtunë që jeta kështu e ka, me sa duket më tepër me persona kemi të bëjmë, jeta kështu e ka me panele nëse e doni ta themi në këtë mënyrë, dhe po, një person vjen dhe tjetri ikën, ose njëri ikët dhe tjetri vjen, pikërisht sepse kështu jeta e ka. Dhe në qoftë se ju jeni në një proces të tillë, atëherë do të kuptoni se kjo gjë ndodh pikërisht në atë momentin kur një individ aq kishte për të dhënë dhe s'kishte çfarë të ofronte më dhe duhet të largohet nga jeta juaj sepse duhet të vi dikush tjetër i cili do ju çojë vërtet atje ku ju shpresoni dhe ëndërroni. Dhe thash, kjo gjë mund të ketë të bëjë, mund të ketë po ka të bëjë me aspektin personal, po pse jo dhe me atë profesional. Ose me vetveten tuaj do të kuptoni që nuk ju shërben më vetja juaj e vjetër. Do t'i thoni, nuk më bën më more ti mua, nuk më shërben më, s'ke çfarë të më ofrosh më, ke ngecur, më duhet tjetër lloj realizimi brenda vetes time, më duhet jem më i elevuar, më i rafinuar, më i elaboruar, stoli vere nuk e di, por që sido që të jetë, domethënë është momenti për t'i thënë fund toksicitetit përmes marrëdhënieve toksike, që mund të jenë edhe me persona që nuk ju shërben më marrëdhënia me ta, por edhe me veten tuaj, pse jo. Dhe përsa i përket 1, 2, 3, 4, 5, 6, ditës e 7 të javës, që të themi ditën e 7 të javës, këtu përpjekjet tuaja më në fund finalizohen me sukses. Do të thotë kaluat vështirësi të mëdha, fal dashurisë që keni ndaj vetes dhe fakti që më në fund ktheni vëmendjen tuaj ndaj vlerave, parimeve tuaja dhe i shikoni këto për ato çka janë, duket se edhe universi ju shpërblen. Pra për kudo që keni pas vështirësi, për çfarëdo gjë keni këmbgulur që të arrini suksesin, duket se suksesi ju vjen dhe ju shpërbleni për ato çka keni luftuar me mish e me shpirt për të arritur. Përshëndetje që jeni shigjetari dhe ja ku ju kam përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë që fillon me muaj të ri, muaj të mbar të kemi të gjithë, muaj të mbar të keni dhe ju, me kujdes juve të 10 ditë që të tret, sidomos në 7 ditë e para të këtij fillim muaj, sepse Saturni ende po ju trysnon aty nga shenja e peshqëve,
sidomos të çështje familjare, çështje prone, për sa i përket të kaluarës, persona që vinë, po duhet të ikin, që duket që sikur ka ndryshuar, por në fakt nuk po ndryshojnë, me juve që duhet të bëni ndryshimet e nevojshme në mënyrë që të ecni përpara, që nuk ju pret më dhe koha, sepse normalisht po hajeni me kohën, dhe thjesht moment reflektimi, por që ju do e merrni më tepër në formë bllokesave, po pse? Po sepse thjesht mbase diçka i ka ardhur fundi vërtet dhe ju nuk mund ta vazhdoni më tej, ose po vazhdo, përpiqu, mundohu sepse në fund do ja dalësh. Varet se si secilin e ndikon dhe në varet nga aspekti astrologjik gjithmonë se ku juve e keni të aktivizuar pikërisht këtë pjesë. Nëse do të jetë për parashikime personale, ju më shkruani, më kontaktoni në numrin WhatsApp 069 640 2290 dhe për sa i përket ditës së hënë, ditës së nesërme, shoqëro zot fillon bukur të paktën me kthim parash. Ose le të themi thjesht financa që shtohen në portofolin tuaj, para që shtohen në portofolin tuaj ose çështje financiare që ecin mirë. Kjo kurse si nuk ka se të jetë keq, por do të jetë nesër dita këto ti pare ka, do meni para më fjalë. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë ju tregon shumë qartë që jeni nisur për një udhëtim të ri jete, një eksperiencë të re jete dhe nuk ka më kthim pas. Pra, prej këtej në vazhdim ju nuk mund të ktheheni më pas i detyruar vetëm të ecni përpara, çfarëdo gjëje kjo sjell me vete. Unë do t'ju them që cilido qoftë ky realitet i ri krijuar në jetën tuaj, cilado qofshin këto kushtet e reja të krijuara në jetën tuaj, sado të vështira apo të çuditshme mund të duken apo jo komode, mund të duken tani në fillim, unë po ju them që thjesht vazhdoni kështu si e keni nisur, eci në këtë lloj, në këtë rrugë që është shtruar për ju dhe nuk ka të ju dalë keq. Mundohuni të ecni duke mos e kundërshtuar faktin tuaj. Lëreni rrjedhën të t'ju çojë atje ku ka për t'ju çuar. Unë them se në fund të këtij procesi keni për të qenë edhe njerëz më të mirë dhe individ më të aftë dhe më të realizuar, do thosha. Por ama se ku po ju çon ky procesi ka nisur tani, do ta shikoni tamam në fillim pas edhe shkurtit, dua të them. Se ku ju çon tamam kjo gjë. Tani për sa i përket, po që ka hapur vetëm ishte vetë hapur dhe unë jam ku po e zgjedh me që jam tek ju. Atëherë, për sa i përket ditës së mërkurë, çfarëdo gjë ka të bëjë me kontrata pune, çfarëdo gjë ka të bëjë me karrierën tuaj, çfarëdo gjë ka të bëjë me angazhime, dhe Saturni në peshk, po nuk u thash, ju betojmë që ishte kthyer vet. Atëherë, dhe ju thash që parë, po ju fola më tepër për çështje që kanë të bëjnë me banesën, me të kaluarën, me familjen e me radhë, por që këto janë brenda familjes, ndikojnë familjen, sido që të jetë, por nga ana tjetër duhet të kemi parasysh që përballë me peshit është edhe vygjëresha, kështu që e kuptoni shumë që nuk e përjashtojmë dot të pjesën e kontratave, karrierës dhe angazhimeve, sepse sido që të jetë është edhe kjo pjesë e parashikimit tuaj. Kështu që është ditë shumë e bukur kjo, e ditës së mërkurë, tu merrni me shumë të rëndësishme, ndani mendje se çfarë do bëni me situata të tilla, do fejoni të martoheni apo do jepni fund. Do pranoni një ofertë të re pune apo do qëndroni punën që jeni, do e lini punën që keni, nuk e di, po sido që të jetë është një moment i bukur realizimesh, do të thosha më tepër se sa mos arritjesh dhe pengesash ku një kontratë e re ju ndihmon të keni një vend pune të ri ose ju ndihmon të rriteni dhe më tepër në atë vend pune që keni dhe përsa për këtë aspekt personal, ndoshta edhe po ndani mendjen për të pasur diçka më serioze prej këtej në vazhdim. Për sa i përket pastaj ditës së enjte, dita e enjte është dita e vendimeve të mëdha. Edhe këtu duket tamam me vërtet si është. Ose do vazhdoni në këto kushte që jeni dhe që keni qenë deri më tani, qoftë kjo një vend pune, qoftë kjo një banesë, qoftë kjo një lidhje, ose këtu jepni fund edhe nisni një të ardhme të re. Pjesërisht, në pjesën më të madhe të rasteve, me thënë të drejtën, kjo është një letër që tregon mbyllje, përfundon këtu çdo gjë. Me thënë këtu mbyllet një cikël shumë i madh vuajtjesh, ta kuptoni juve kështu, angazhimesh të forta, përpjekjesh të mëdha, të cilat nëse nuk u kurorizuan me sukses, atëherë janë destinuar të mbyllen këtu, por rëndësi ka që këto mos realizime, këto disfata ose bllokesa, çfarëdo gjëra që ishin të vështira, nuk do përsëriten më. Pra mbyllen këtu njëri për gjithmonë. Në raste të tjera është një letër që tregon
ndarje, do të mbaron diçka këtu, janë struktura të cilat bien, që do të thotë besimet që keni pas nuk do jenë më të njëjta, bindjet që keni pas nuk do jenë më të njëjta prej këtij në vazhdim, dhe çfarë do gjë ka të bëjë me zyra, institucione të rëndësishme, sidomos gjykata, duket se këtu vendimi që merret është përfundimtar, por nuk e di se sa i ju favorizon, me thënë të drejtën. E hënë Marte, Merkure, e njëjtën. Për sa i përket tani ditës së premte, dita e premte është dita që ose ju do bëni mama dhe baba, dhe shumë bukur sepse kjo ju vjen pas momentesh të mëdha pritjesh dhe vështirësish, dhe ja ku ja doli të shoqërozon, ose pastaj një person të cilin e njihni e keni shumë për zemër dhe ka pas problematika të tilla, duket se ja del më në fund dhe ju gëzoheni për të. Shumë bukur. Për sa i përket ditës së diel, pastaj dita e diel, kujdes. Kujdes sepse Neptuni edhe ky do kthehet në shenjën e peshqve për pak. Por që sido që t'jetë aty ku është në shenjën e dashit, ndikon dhe prek edhe gradën fare të fundit të peshqve, por pasoj edhe juve që keni lindur në fund fare të dhjeticit tuaj. Dhe çfarë ju bën të shikoni gjërat me sy roz. Ju bën të jeni konfuz, të paqartë, ju bën të merrni vendime të gabuara, ju bën të iluzionoheni edhe të gaboni. Kështu që me kujdes. Nëse po përfshin në lidhje të reja, kujdes nëse jeni të martuar dhe diçka duket se shkëlqen më shumë se personi që keni në krah. Kujdes nga një ofertë që mund t'ju bëhet ose propozim në lidhje me karrierën tuaj, se mund t'ju duket juve më e bukur, por në fakt do kujdes. Ju duket juve më e bukur, pra kujdes në vija të përgjithshme, çfarëdo gjë ju vjen në formën e propozimit, ofertës, mundësisë, do parë me shumë kujdes dhe me shumë qartësi, gjë që nuk e keni për momentin. Ndaj dhe po ju them, kujdes ditën e diel, nuk merrni vendime të rëndësishme, sepse do ju duket sikur po merrni vendimin e dur, por në fakt do jeni duke bërë një gabim të madh. Dhe më falni se haruam ditën e diel, ta themi dhe ditën e diel, mendova se po lexoja ditën e diel, po isha dita e shtunë, pra kemi thënë të hënë, të martë, të mërkurë, të enjte, të premte. Kishte është Tanzania, dita e shtunë ishte kjo, dhe përse i përket tani ditës së diel, ditën e diel, ja pra, dita e shtunë dhe dita e diel do kujdes domos në këto çështje çiftesh, sikurse ju thash dashurisë dhe gjëra të tilla, sepse nuk do jetë gjëja ashtu siç e mendoni ju, dhe do bini vetëm me këmbët tuaja. Përshëndetje shenjë Briciapi, dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle, përsëri në parashikimet e javës, për shenjën tuaj që këtë javë mirëpresim edhe muajin e ri tetor, që do ju a bëj çik zbor jetën, sidomosve të dhjetëdhjetit të parë, të 3 ditëve, të lindur në 3 ditët e parë të dhjetëdhjetit tuaj, por që vetëm në 7 ditët e para të tij pastaj gjërat duket se do shtrohen me nga pak. Juve të dhjetëdhjetit, ju që keni lindur në fund të dhjetëdhjetit të dytë, me fillime të dhjetëdhjetit të tretë, Jupiteri nga shenja e Gafores akoma po mundohet t'ju ndihmoj të shikoni edhe një herë çështje marrëveshjesh të rëndësishme, bashkëpunimesh të rëndësishme, lidhjesh në çift. Kështu që çështjeve ligjore, kështu që mundoni të përfitoni, juve të dhjetëdhjetit të tretë ashtu, le të themi, por që edhe ju do keni ato momentet tuaja, do anoj, do vi, do preki dhe gradët tuaja avash ky Jupiteri nga shenja e Gafores, dhe ato çka po them për dhjetëdiçin, ata të lindur midis dhjetëdiçit të dytë dhe dhjetëdiçit të tretë, do vlej pastaj vetëm për juve të dhjetëdiçit të tretë. Por që kujdes juve të dhjetëdiçit të parë, sepse nuk i keni gjërat e qarta, më duket se keni tendencë për të gabuar, sidomos në lidhje me çështje familjare, banesash, pronash, të kaluara në vija të përgjithshme, mos e ngatroni të kaluar me të tashme, se do gaboni keq, dhe duhet të ndani mendjen se çfarë vlen dhe çfarë jo realisht fundja në jetën tuaj. Por që për parashikime personale dini shumë mirë më shkruani numrin WhatsApp 069 640 2290. Për sa i përket pastaj pjesës tjetër, ja po nisim tani. Këtu, pra, çështje karriere janë gjërat e para që diskutohen ditën e hënë, edhe shumë prej jush mund të përballeni me një epror ose me një situatë ku do e bëni shumë të qartë se kush jeni, sa vleni dhe se nuk të pranoni asnjë gjë më poshtë se aq sa mendoni se është vlera juaj. Dhe shumë mirë do bëni. Por që jo me shumë insistim, jo me arrogancë, por mundohuni me qetësi, me diplomaci, që të mund të arrini dhe objektivin tuaj, përkundrazi kjo do mbetet thjesht një përpjekje, një tentativë për të arritur diçka, sepse unë mendoj se vlej. Për të gjithë ata që do dinë ta kapin momentin, ta menaxhojnë momentin, dhe ju jeni të tillë, atëherë them se ja dini të arrini një rezultat shumë të kënaqshëm. Për sa i përket ditës së martë,
Prandaj, dita e martë ju ndihmon të mbyllni esape me të kaluarën ose me çfarëdo situata mund të quajë problematike në jetën tuaj. Është dita e fundit që do rrjedhi ndoshta në një lot nga fashja juaj, por gjithë ato që nuk arritët dot dhe nuk i realizuat dot, sado me dhimbje, sado me vështirësi për ta pranuar realitetin, jeni detyruar ta shikoni realitetin për atë çka është, të pranoni të vërtetën për atë çka është dhe të vazhdoni përpara. Tani në qoftë se në jetën tuaj ekziston ndonjë person i cili po vuan i ziu për çështje shëndetësore, atëherë dhe mund të merrni vesh që e mposhti sëmundja dhe u dorëzua. Okej, pra ndiq që ta kuptoni dhe kështu. Po që s'kemi çfarë të bëjmë. Në raste më të shumta do të thotë që heq dorë nga vuajtja dhe vazhdoj drejt së ardhmes. Domethënë bindeni që nuk ka më të ardhme aty ku jeni, por që duhet të vazhdoni përpara dhe aty arrini çdo gjë që nuk mund të arrini, nuk arritët dot deri më tani. Tani për sa i përket ditës së mërkurë, shikoj që akoma nuk jeni gati për të marrë vendime të rëndësishme. Çdo gjë është aty, çdo mundësi është e juaja, thjesht ju nuk jeni gati që të kapni ose nuk dini se cila është çfarë mundësie të kapni, cila është gjëja më e mirë për ju. Nëse ju duhet edhe më shumë kohë për të reflektuar, vazhdoni, nuk ka pse nxitoheni, por që do të kuptoni ka gjë. Realiteti është gati për ju. Ju nuk e di sa jeni gati, por në fakt më tepër duket sikur nuk jeni gati. Sido që të merrni kohën që ju nevojitet dhe kur të jeni gati, zgjidhni atë që është më e mira për ju. Mundësitë sido që të jetë i keni, aty janë. Varet nga ju se çfarë do zgjidhni si mundësinë më të mirë të mundshme. Unë them nuk ka rëndësi, çdo gjë e mirë do të jetë. Përse i përket ditës së ejtë, dita e ejtë ju tregon se prej këtij në vazhdim jeta juaj ka për të qenë më e qetë, më e lehtë, nuk do të keni bllokesa, nuk do të keni vështirësi, gjë do ju vinë me kollajllëk dhe të ardhurat duket se shtohen gjithashtu, por në përgjithësi do të jeni të prirur të keni fat dhe ky fat vjen më tepër në formën e rastësive, të mundësive, të ofertave, të propozimeve, por edhe të thjesht financave që shtohen. Kjo dhe dita e ejte. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte dikush ka për të thënë diçka që mbas edhe nuk e prisnit, por që ndihmon me të vërtet ta përdorni këtë informacion më vonë në të mirën tuaj ose informacioni i cili ju përcillet mes këtij personi, duket se ju ndihmon juve të gjeni një zgjidhje në problemin tuaj. Kështu që çon si ka për mirë ju vjen me pak fjalë. E premtja. Për sa i përket ditës së shtunë, vete. Okej, dita e shtunë tani është një ditë që kuptoni që keni ndihmën e universit për të ardhur qëllimet tuaja dhe asnjë gjë e keqe nuk ju gjen dhe asnjë rrezik nuk është në jetën tuaj dhe çdo gjë është e mundur për tu arritur me konkurrencë premte ashtu. Dhe për sa i përket ditës së diel, dita e diel ju sjell një person të penduar në jetën tuaj, faleni, i penduar është, se sa do e mbaj fjalën nuk e di, nëse jeni ju ata të cilët ktheheni të penduar diku, do ju pranohet falja dhe ka shumë gjasa të jepet një mundësi tjetër për të vazhduar më tej, por që le të themi është dhe dita që fjalë të sinqerta do dëgjoni, mbështetje të sinqertë do të keni dhe çdo gjë që nuk arrini dot ta realizoni vetë, ju jepet ndihma e nevojshme për ta arritur atë lloj realizimi pas forcë. Edhe një herë, hënë martë, mërkurejtë, premte, shtunë e diel, e mbyllëm me të dielën. Përshëndetje një ujori dhe ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle dhe parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë që ka të bëjë me muajin e ri, normalisht fillon tetori dhe ne do themi muaj të mbar, por do kemi kujdes çik gjatë 7 ditëve të para, do mos juve të 10 ditëve të parë. Okej, do bëni pak kujdes. Ai Marsi me atë Plutonin që u takuan, Marsi nga shenja e Akrepit dhe Plutoni nga shenja juaj, do të thënë diçka ka sjellë sido që të jetë për juve të lindur në 3 ditë të parë të 10 ditëve tuaj, kështu që ajo situatë do jetë çik në vazhdim me sipër deri edhe javën e parë ose 7 ditëve të para të tetorit, kështu që do kujdes, do mos në marrëdhëniet tuaja, do mos në çfarë themi tani, sidomos në çështje karrieres, do mos në çështje statusi, në gjëra të cilat domethënë do kujdes vërtet. Atëherë, për parashikime personale dini vetëm të shkruani në numrin WhatsApp 069 640 22 90 dhe po ta nisim me ditën e hënë do themi që ja ku jemi. Domethënë pavarësisht shpritjeve tuaja, do më fola ju thash,
Duket se këtu nuk është e mundur të bëhet ribashkimi, nuk është e mundur të bëhet rikthimi dhe çdo gjë ka marrë fund me sa duket, ndarja është përfundimtare. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë kthej vëmendjen tuaj më tepër aty në çështje banese, në çështje shëndetësore, për të gjithëve për shembull që keni pas probleme me shëndetin tuaj, po rikuperoni mirë, dëmeni mirë veten. Por ju që po ndryshoni, po shpërnguleni, atëherë ja ku e keni kohë që po e prisni, ja ku po ndodh. Por këtu mund të mos jetë thjesht një shpërngulje me banesë brenda qytetit ku jeni, në një lagje tjetër brenda qytetit, por mund të jetë një qytet tjetër, mund të jetë një shtet tjetër. Gjithashtu të çfarëdo gjë ju lidh me çështje familjare të pazgjidhura ende, ose me çështje bashkëjetesash, ose me çështje trashëgimie, atëherë ja ku jemi dhe këto gjëra duhet të zgjidhen. Por në vjet të përgjithshme, po ta marr, pavarësisht cilësimit që i bëra dhe analizës që i bëra, do thosha që në vjet të përgjithshme me çfarëdo gjë angazhoheni dhe që ka të bëjë me pikërisht këto lloj gjërash që ju thash, atëherë jeni duke arritur dhe ju stabilitetin tuaj, avash po stabilizoheni. Për sa i përket ditës së mërkurë, qëndroni afër personave që kanë nevojë për ju, sepse besoni, ajo ndihmë që do u ofroni të tjerëve tani, do ju kthehet pak më vonë juve 10 fish, ose përmes ndihmës që të tjerëve u ofroni, vizdarse, përveç pra ndihmës ose mbështetjes që të tjerëve ju ofroni, pa e kuptuar, jeni duke ndihmuar edhe veten tuaj të marrë një vendim të rëndësishëm apo të dalë nga një situatë e vështirë. Kështu që mos e mendoni dy herë. Për sa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është dita që kuptoni se dikush ka qëndruar për ju, se ka qenë me ju deri tani, thjesht sepse ka pas interesat e veta, të portofolit të vet, të xhepit të vet dhe kështu me radhë. Pra, një individ i cili ka qenë në një lidhje me ju, ose që ka tentuar të jetë në një lidhje me ju, zbuloni se nuk ka qenë gjë tjetër veçse një përfituese. Ose për më keq akoma, uroj mos jeni në lidhje serioze me këta individ, por që kjo na del si rezultat që dikush po i vjen nga pas për ato çka keni dhe ofroni dhe ju, ose ju mund ta përktheni në mënyrë të tillë, nisur nga rrethanat dhe situatat që do të krijohen gjatë ditës së enjte. Për sa i përket tani ditës së premte, dita e premte është ditë fati në përgjithësi, që do të thotë keni një takim të rëndësishëm, shumë mirë ju ecën gjatë ditës së premte. Keni një vendim të rëndësishëm për të marrë, shumë mirë ju ecën në të mbrojtur. Ju jepet një mundësi, ju propozohet diçka, ju bëhet një ofertë, kapeni sepse është fenomenale. Kështu që mund të ndryshojë jeta juaj në një sekond vetëm gjatë ditës së premte, nëse shfrytëzoni fatin tuaj, që nuk do zgjasë shumë, ndaj dhe po ju them, mundoni të përftoni për aq sa mundeni. Martën kurrente e premte. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është ditë veprimi, është ditë që duhet të merrni situatën në duart tuaj. Është ditë që nuk keni pse të mendoheni më shumë gjatë nëse keni ndarë mendjen lidhje me diçka, pra është thjesht një ditë që mund ta shfrytëzoni për të mbyllur, përfunduar punë të rëndësishme që keni nëpër duart tuaj, ose thjesht për të marrë një vendim të rëndësishëm kaq. Për sa i përket ditës së diel, pastaj 2 letra për ditën e diel. Dhe po, shumë mirë që morëm 2 sepse nisi java ju thash me një ndarje, domethënë dita e diel ju bën të kuptoni që kjo gjë ka mbaruar, ka përfunduar, nuk mund të ktheheni më me këtë individ. Do marrni konsiderata për atë individ po dhe ai individ për ju sigurisht, por që thjesht do kuptoni që nuk mund të jeni më bashkë. Dhe fati ju do. Dhe vërtet po ju merr diçka nga jeta juaj, po u merr sepse kaq do mund t'ju ofronte, do kishte çfarë t'ju ofronte më shumë, dhe bëni gati se ju sjell diçka e cila ka për të qenë vërtet e ardhmja juaj. Vërtet personi i jetës tuaj, vërtet ajo çka pritet deri më sot. Dhe në përgjithësi çfarëdo gjëje do i përkasi ditën e diel të kaluarës, se mbase nuk është një individ, një ndarje në çift, mbase është edhe një ndarje profesionale me një partner pune, ose fakti që jetën tuaj të vjetër e lini pas, sido që të jetë jeta e re, me çfarëdo gjë ajo jeta e re ka brenda vetes së vet, është ajo çka keni pritur ndoshta deri më sot. Kështu që universi ju shpërblet aq bukur sa që nuk do keni pse ta ankoheni dot.
Përshëndetje shenjë peshqve dhe mëse më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë e cila është sigurisht javë e re, si bëhet fjalë, por se gjithmonë e re është, por që kemi dhe fillimin e muajit të ri brenda kësaj jave, do themi muaj të mbar, bashkë me javë të mbar. Është një muaj i cili të paktën në 7 ditë e para të tij ju do të bëni kujdes, sidomos juve të 10 ditë të shit të fundit të shenjës tuaj. Saturni është aty, po ju tregon gabime që keni bërë dhe që nuk duhen përsëritur më, po ju trysnon ju të tjerëve që jeni angazhuar me realizimin e një projekti të rëndësishëm, ta çoni atë deri në fund që në fund të merrni dhe shpërblimin e nevojshëm, monetar apo moral qoftë ai, dhe në përgjithësi ju si ato sfidat e fundit ndaj së cilave ata të cilët do të dinë të rezistojnë të marrin mësimin e dur, eksperiencën e dur do të ecë përpara, ata të cilët do të mbeten në po të njëjtat gabime, atëherë thjesht do përsëritet cikli nga e para. Kështu do ta kuptoni. Tani për parashikime personale, sigurisht më shkruani numrin WhatsApp 069 640 2290. Dhe për sa i përket ditës së hënë, dita e hënë ju thot qëndrojeni afër cili do ka nevojë për ju. Ju jeni realisht nga natyra juaj të tillë jeni të dashur, jeni të ndjeshëm, jeni të përkushtuar, jeni të përkujdesur, por me sa duket pikërisht ditën e hënë do të jetë edhe më e nevojshme të shpalosni këtë anën tuaj kaq të rëndësishme. Mos e mendoni dy herë, besoni aty ku jep të do marrësh. Kështu që dita e hënë vjen me altruizëm, vjen me mbështetje, vjen me solidaritet, me filantropi e mera, por që nuk do ju dali për keq. Në një moment tjetër, gjithë ato gjëra që do jepni ju tani, do ju kthehen juve përsëri 10 fish. Për sa i përket ditës së martë, do më bëni shumë kujdes, do mos në ambientin e punës. Ktu ka persona të cilët do të mundohen që punën tuaj ta shesin për punën e tyre. Janë persona dinak, janë persona përfitues, janë persona servila, do të thënë nëse shikoni që dikush u lekatoset çik si shumë, kuptohet që diçka po kurdis, diçka po përgatit dhe bëni kujdes për sa i përket kësaj gjëje. Tani, në qoftë se kjo nuk është e parë që po ndodh, ka ndodhur kush e di se sa herë, atëherë uroj të keni qenë mjaftueshëm vigjilent dhe të kujdesshëm ndaj lojës së këtyre individëve dhe të përdorni pikërisht mekanizmat e tyre për t'u marrë lojën në kthes. Pra mundoni të jeni dhe ju po aq të zgjuar sa janë këta, ose aq dinak sa këta janë, fundjat do e meritonin ta pësonin nga ju, sepse duket që kanë shkaktuar në një të kaluar. Dhe në përgjithësi do i thosha për sa i përket ditës së martë, bëni kujdes mashtrimin, gënjeshtër, manipulimin e gjëra të tilla me radhë. Tani për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë ju vetë jeni peshqit, por duket se po jetoni në fluxin tuaj të sapunit përsëri. Ai Neptuni që është në shenjën e dashit aktualisht ndikon dhe prek edhe juve të lindurit në ditën fare të fundit të shenjës tuaj, ndaj aty kuptohet që diçka nuk po e shikoni me sy real, doni të besoni një realitet i cili realitet nuk është, dhe duket se po gatroni ëndër me realitetin. Dhe kjo vlen më tepër për juve që jeni në një lidhje, në një marrëdhënie të dështuar, por duke krijuar një lidhje tjetër, jashtë asaj lidhje, jashtë asaj martese ndoshta, duke parë atë si shpresën tuaj të vetme për të shpëtuar, duket se po ja bëni dhe më keq vetes. Kështu që bëni kujdes, mos ngatroni ëndër me realitetin ditën e mërkurë, vetëm për faktin se keni ngecur aty ku jeni dhe çfarëdo gjë tjetër ju duket si shpëtim. Nuk është e vërtet, kështu që mos ta pësoni dhe më keq, bëni kujdes këtu. Për sa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është ditë fati. Është një ditë ekstremisht e madhe fati, për se cilin do të ditë të kapi momentin, ofertën, propozimin, mundësin që do i ofrohet. Dhe për fitime ekonomiko-financiare, po dhe për fitim në përgjithësi. Është një moment i papërsëritshëm, janë ato pak momente, të cilat japin mundësinë të bësh një jackpot në jetën tënde, me një vend të ri pune, me një lëvizje të zgjuar për të dalë një situatë nga e vështirë, për një situatë që të vënë në rrezik, por ti kap momentin edhe shpëton, çfarëdo gjë qoftë, mundon ta shfrytëzoni ditën e enjte, nuk ju del për keq, përkundrazi ju del për shumë dhe mund të ndryshojë komplet jetën tuaj. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte dilni, juve që jeni vetëm dhe keni gjetur dikë, ftojeni në një darkë, kaloni bukur, diskutoni dhe shikoni se çfarë mundësish dhe keni për të vazhduar apo jo me këtë njohjen tuaj. Juve që jeni në çift prej kohësh dhe diku e keni humbur çik atë
kontaktin dhe ndjesin, atëherë pse jo ftojeni njëri tjetrin një takim kështu të bukur dhe kujtoni si e nisët. Duhet bërë kjo gjë një në kaq se ngec njeriu, në martën kurrente e premte. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është ditë që do përsëri kujdes, do të shikoni se ndajnë ditët dhe mos më thoni që ju po një ditë kështu ditë ashtu po varet se kush e gjen veten dhe se për kë bëhet fjalë. Dhe ju e dini shumë mirë, gjoni që në fillim unë ndaj shumë mirë gjërat, sigurisht këtu bëhet fjalë për ju të 10 ditësh të fundit edhe një herë, për ata fola dhe ata kanë vështirësinë më të madhe tash gjatë javës së parë të tetorit, sepse vazhdojnë me të njëjtat situata si të shtatorit. Kështu do bëni shumë kujdes gjatë kësaj dite, juve të 10 ditësh të fundit fare. Pse? Sepse këtu jo çdo gjë që shkëlqen është flori, përkundrazi, çdo gjë që shkëlqen ju djeg dhe ju bën shkruan dhe e hi. Kështu që bëni kujdes nga çfarëdo gjëje të rregjë vëmendjen tuaj, çfarëdo gjë është joshëse, është ndjellëse, mos i shkoni nga pas se do e pësoni, kaq po ju them. Është kurth, troç, edhe varet se çfarë do përdoret si karem. Kështu që kush do i haj karemin, ju bëftë të mirë që të tani 1, 2, 3, 4, 5, 6, edhe vemi dhe të dita e 7, që na thot që këtu shumë të menduar jeni, por nuk e di dhe se sa vlen ky mendimi juaj. Domethënë këtu po flasim më tepër për një lidhje platonike, nëse doni kështu. Një lidhje me një persone e cila mbetet më tepër në plan mendor. Domethënë ju mendon ai personi tjetër, po ju mendon, po nuk e merr dot iniciativën. Juve që se merr dot iniciativën, nuk keni të qartë akoma se a duhet apo jo ta jepni hapin. Pra ju më shkujt jeni të menduar, juve femra po prisni, edhe s'po dalin dhe gjëkundi, kështu që në pritje jemi akoma. Tani për çfarë do gjëja më ka të bëjë me karrierën, për të gjithë juve që keni nisur ato si vit tuaj dhe po prisni përgjigje, rasti juaj po shqyrtohet dhe ka shumë gjasa që të lajmëroheni së shpejti në një intervistë ballë për ballë, që do të dalë me sukses.